Përshëndetje dashur teleshikues, ja ku jemi sërish në emisionin Hipokrati, por sot jo në studion ton, sot jemi në klinikën internacionale të syrit. Duke patur parasysh temën e kaluar të syrit që trajtuam lidhur me problematika dhe shëndetin e syrit dhe kërkesat e shumta që janë adresuar Hipokratit, ne sot do të jemi me doktor Nishant Taneja për të folur më shumë lidhur me këto kërkesa, me këto informacione që ju doni të dini lidhur problemeve të syrit. Përshëndetje doktor. Fillimisht duam ta fillojmë me disa këshilla dhe disa sugjerime që ju do të na jepni lidhur me problemet e syve tek fëmijët. Çfarë mund ta thoni për të? Për ekzaminimet e fëmijëve, ne rekomandojmë që ekzaminimi i parë të bëhet në moshë sa më herët që tjetë e mundur, kur fëmia mund të lexojë shkronjat, mund të numërojë numrat, pra rreth moshës 4 vjeç. Nëse prindrit kuptojnë që fëmia nuk shikon mirë, që ka devijime të syrit, ose sytë nuk qëndrojnë stapël, që quhet nestagmos, atëherë rekomandohet kontrolli sa më shpejt të jetë e mundur, madje edhe në moshën 6 mujore. Pasi kemi bërë ekzaminimin e parë, ne atëherë bëjmë ndjekjen e pacientit në bazë të gjendjes. Nëse pacienti nuk ka numër syzesh dhe shikimi është i mirë, atëherë rekomandohet kontrolli edhe pas 2 vitesh. Nëse fëmia ka numër syzesh, rekomandohet kontroll pas 1 viti ose para fillimit të vitit të ri shkollor. Një nga problemet më të shpeshta të syve është dhe katarakta ose perdja e syrit, e cila është shkaku kryesor i verbërisë së syrit. Çfarë është katarakta? Katarakti i syrit, që quhet perdja, është një mjegullim i kristalinit, lentes së syrit. Ndodh nga shkaqe të ndryshme. Mosha është një nga faktorët. Përveç moshës, mund të ndodhë për shkak të traumave, për shkak të inflamacionit të syrit. Ndonjëherë dhe nga përdorimi i tepër të disa medikamenteve që quhen kortikosteroide. Katarakta shkakton ulje progresive të shikimit, por nuk shkakton dhimbje, por dal nga dal shkakton ulje të shikimit, vështirësi në ngarjen e makinës gjatë natës dhe purkat drita të forta. Cilat janë shenjat dhe simptomat e kataraktës? Simptomat e para janë ulja e shikimit, veçanërisht për distancën, ndërsa shikimi për afër përmirësohet. Shumë pacientë që vinë tek ne pas moshës 60 vjeç thonë që kanë filluar të shikojnë më mirë pas syze për afër. Por kjo është simptoma e fillimit të kataraktës. Në stadiet e avancuara shkakton hije për rreth llampave apo poçave. Po shkaktarët e kataraktës cilët janë? Ç'kë mund të përmendim këtu? Shkaqet e kataraktës janë çdo lloj çrregullimi në metabolizmin e kristalinit. Syri është shumë delikat dhe shumë i komplikuar si organ. Çdo lloj problemi që çrregullon metabolizmin normal të proteinës së kristalinit apo lentes së syrit. Mosha është një shkaktar, ose kur kemi dëmtim të kasulës posteriore të kristalinit si pasojë ndonjë traume, ose nga përdorimi i gjatë i medikamenteve. Po komplikacionet e kataraktës cilat janë? Kë mund të përmendim? Cataract is a treatable condition. We do some surgery. Katarakta është problemi trajtueshëm me një kirurgji të lehtë, fako me lazer. Gjatë kirurgjisë, heqim lente natyrale nga syri dhe vendosim lenten artificiale. Por çdo lloj ndërhyrje në sy, si dhe në çdo organ tjetër, mund të ketë komplikacione si pozicioni i lentes nuk është normal. Ndonjëherë marrja ndonjë infeksioni gjatë interventit. Ndonjëherë rritet presioni intraokular i syrit pas operacionit. Këto janë komplikacionet pas kataraktës. Si trajtohet katarakta dhe katarakta e komplikuar? Ekzaminojmë pacientin. Nëse katarakta është e thjeshtë, bëhet një procedurë që është 5 minuta. Kjo kirurgji bëhet me lazer, por supozojmë që ekziston një faktor rreziku dhe kemi inflamacion në sy, ose nëse lentja nuk është stabil dhe më e rëndësishmja nëse pacienti është diabetik dhe diabeti nuk është i kontrolluar, atëherë duhet të bëjmë një planifikim specifik. Duhet të vazhdojmë mjekimin, por njëherë duhet të bëjmë një injeksion në brendësi të syrit në mënyrë që syri të jetë i përgatitur për operacionin. Me këto parapërgatitje, ne jemi në kushte të menaxhojmë këto raste të komplikuara. A na vjen në ndihmë në kontrolli i rregullt që mund të bëjmë për syt për të mos arritur për të patur komplikacione të syrit apo probleme shëndetësore? Nëse në një kontroll rutin të syrit, një person është i shëndetshëm dhe nuk ka pasur asnjëherë probleme me syrin, ne i rekomandojmë një kontroll në moshën 40 vjeç, veçanërisht për të matur tensionin e syrit, nëse duhet të përdor syze për afër. Dhe nëse ky kontroll është bërë, pas kësaj bëjmë ndjekjen e pacientit në bazë të gjendjes së tij mjekësore dhe të gjitha komplikacionet pastaj menaxhohen pas një problem. Për të parë dhe për të ndjekur kontrollet rutinë që duhet të bëjmë lidhur me problematikat e syve, gazetari jon Armend Pirë ka shoqëruar doktor Nishantin. Por më shumë le ta shohim këtë kontroll.
We have a 45 years old gentleman. Kemi një zotëri 45 vjeç që ankohet për syrin e majt. Ka 2 javë që shikon një njollë të errët në qendër. Qendra e shikimit nuk është e qartë. Fillimisht interesohemi për pacientin nëse ka ndonjë stres, punon me orë të gjata apo ka ndonjë ankth. Këto nuk dalloj, kam një njollë shumë në mes, më dalë të deformuar. Pasi matëm shikimin, vërehet se ka pamje të ulët. Vetëm 20% mund të shikojë, dhe ky shikim është i deformuar. Tani do i masim tensionin e syrit. Pastaj do i shikojmë retinën. I have examined him for the checkup for the retina. I feel Pasi e ekzaminova, për sa i përket retinës, shikoj që ka një edem në qendër të shikimit në makul, e cila është qendra e shikimit. Për të vendosur për trajtimin, rekomandohet të bëhet një skaner i retinës që quhet OCT, dhe kjo do na tregojë ne më shumë detaje rreth makulës, pra qendrës së shikimit. Then we decide for the treatment. So after the investigation, after our Pas ekzaminimit me OCT, dhe diagnoza është CSCR, Central Serous Chorioretinopatia. Kjo diagnozë prek këto grup mosha, dhe shkaku është stresi dhe ankthi. Trajtimi është i lehtë me laser. Ngjitet ena e gjakut që ka rrjedhur likid. capillaries is leaking, and with laser we stop that leak from the capillaries. Results are extremely Rezultatet janë ekstremisht të mira pas trajtimit me fotokoagulim me laser. returns to as normal as before. Okay, we have Amina. She is 6 years old, child. She has Ne kemi një difficulty in pacient të seeing fëmijë, distance. Amina, 6 vjeç, që ka vështirësi për të parë në distancë. Është vizita e parë për të. Kjo aparatur quhet refraktometer, që mat numrin e syzeve për të dy sytë. And we are doing measurement for both the eyes. Very simple procedure. Është një procedurë shumë e thjeshtë që zgjat pak sekonda. Now we will Tani po kalojmë tek dhoma e ekzaminimit. After taking the glasses number, now next step Hapi tjetër is është të to masim measure sa her përqind vision, how shikim much ka. percentage of vision she has. So she goes to school, she can easily Kështu, duke qenë që është në shkollë dhe i njeh shkronjat, mund të bëjmë testin e shikimit se sa shikon. she can see. Okay. So we have checked the vision for Në pjesën e parë të vizitës kemi matur numrin e syzeve të fëmijës. Pasi kemi matur numrin e syzeve, hapi tjetër është të shikojmë pjesët e tjera të syrit, të masim tensionin e syrit, të shikojmë si është nervi optik, si është retina. Tani, ky është biomikroskopi që përdoret për të parë shtresat e ndryshme të syrit. in detail. Okay, now Tani, checking the po ekzaminojmë eyes retinën e with syrit me një some lente. lenses. After Pasi e kemi ekzaminuar me biomikroskop, hedhin disa pika në sy që të dilatohet pupila, apo të zgjerohet bebja e syrit, pra të relaksohen muskujt e syrit. Pasi zgjerohet pupila, pastaj bëhet ekzaminimi i segmentit posterior të nervit optik dhe retinës me një instrument që quhet indirekt oftalmoskop. E gjithë kjo procedurë, vizita e plotë e syrit, merr një kohë prej 40 deri në 45 minuta. Kjo është pjesa e dytë e vizitës.
Pasi kemi hedhur pikat, dilatuar pupilën, ekzaminimi bëhet me një lente 20 dioptri, që shikon segmentin posterior, fundin e syrit. Posterior part of the eye. After examining her, we have found that she has a little number for distance. Pasi kemi ekzaminuar pacienten, kemi zbuluar një numër të vogël syzesh. Do i përshkruajmë numrin e systeve. Do japim disa këshilla çfarë diete duhet të përdor, çfarë ushqimesh duhet të konsumoj për moshën e saj dhe do i bëjmë një rikontroll pas një muaji për të parë se si ndihet me syzet. And we will be checking her again after 1 month to see whether she is comfortable with the new glasses. Okay, very well done. Thank you. Për të pasur sy sa më të shëndetshëm, padyshim ndikim pozitiv ka dhe mënyra se si ushqihemi. Por sa të kujdesshëm tregojmë në përzgjedhjen e ushqimit. Le të ndjekim dietologen Anila Kalleshi, e cila do na sugjerojë një dietë ushqimore mjaft të shëndetshme. Përshëndetje të dashur miq të emisionit Hipokrati. Jemi për një tjetër temë tashmë për mbrojtjen e syve nëpërmjet ushqyerjes së shëndetshme. Natyrisht kur flasim për shëndetin ton, dihet që një ushqim i mirë ekuilibruar dhe një ushqyerje e shëndetshme do të ishte një parandaluese mjaft e mirë të njësoj problematikash. Dhe në rastin e syve ka studime të tilla, të cilat na tregojnë mjaft mirë që me ushqimet tona ne arrim të mbrojmë syt tan nga plakja, nga glaukoma, nga degenerimi makular. Bëhet fjalë kryesisht për ushqimet të cilat përmbajnë vitaminën A në formën e beta-karotenit kryesisht dhe janë të gjitha ushqimet portokalli, të verdha, të kuqe dhe ushqimet jeshile të cilat përmbajnë beta-karotenin. Më pas janë ushqimet të cilat përmbajnë vitaminën C, në të cilën përsëri fusim agrumet, fusim luleshtrydhet, majdanozin, selinon, të cilat janë një burim i shkëlqyer i vitaminës C. Ata që përmbajnë vitaminën D dhe vitaminën E, kryesisht varrat e udhëtirit dhe farrat e thata janë përsërisht ato të cilat na ofrojnë një mbrojtje shumë të mirë të syve tanë nga tharja e tepërt e tyre dhe gjithashtu ushqimet të cilat përmbajnë dy substanca shumë të rëndësishme, luteinën dhe zeaksantinën. Këta dy antioksidantë janë shumë të fuqishëm dhe ka studime të mëdha të cilat na tregojnë mjaft mirë për mbrojtjen e syve tanë nga këto dy elemente shumë të rëndësishme. Kur flasim për agrumet, agrumet përmbajnë një sasi mjaft të lartë të vitaminës C, por në një sasi mjaft të mirë të beta-karotenit, një antioksidant shumë i fuqishëm i cili na ndihmon në luftën kundër radikaleve të lira. Dhe në këtë rast ne kemi një mbrojtje shumë të mirë, pasi siç e shikoni, edhe forma e portokallit në fakt ka formën e irisit dhe duke na bërë një mbrojtje shumë të mirë të syrit ton nëpërmjet tyre dy antioksidantëve shumë të fuqishëm, vitaminës C dhe beta-karotenit. Po kështu domatet përsëri janë përbërës shumë i mirë. Kemi dhe mishrat, të cilët përmbajnë zink dhe selen, po kështu kanë dhe antioksidantë shumë të fuqishëm që na ndihmojnë mjaft mirë për të pasur një sy të shëndetshëm. Një burim i shkëlqyer për mbrojtjen e syve tanë janë dhe peshqit, ato të cilët na japin acidet yndyrore omega 3 shumë të rëndësishme për të mos mbajtur syrin ton të thatë. Të gjithë llojet e peshqeve, duke filluar te trofta, te salmoni, tek merluci, tek sardelet, ne mund të marrim një përftim dhe një mbrojtje maksimale të syve tanë. Po kështu, frutet e thata, arat, bajamet, lajthit, ka një përbërje fantastike të acideve yndyrore omega 3. Dhe vaji i ullirit është një tjetër produkt shumë i rëndësishëm që do na ndihmonte mjaft mirë ndoshta për të pasur një sy të shëndetshëm. Kam në dorë dy elemente shumë të rëndësishme për shëndetin e syve tanë, është qepa dhe hudrat, dy produkte antiinflamative fantastike. Përmbajnë quercetinin, një antioksidant shumë i mirë që na ndihmojnë në luftën kundër inflamacionit, por ajo çfarë i bën akoma më të rëndësishme është se përmbajnë sulfur, një produkt fantastik i cili do na ndihmonte mjaft mirë për të përballuar të gjitha problemet që ndodhin me syt tanë. Përmbajnë një antioksidant shumë të fuqishëm, antocianinën, ato që i jep ngjyrën e kuqe të shegës, por dhe ajo që na mbron nga inflamacionet e ndryshme dhe sidomos ato të problemeve të syrit. Kështu që nëse ne do konsumojmë dhe shegën si një frut shumë të mirë, ne përsëri jemi në një ushqyerje shumë të shëndetshme për mbrojtjen e syve tanë. Rikthehemi sërish në klinikën internacionale të syrit me doktor Nishant. Doktor, cilat janë patologjitë më të shpeshta që ju hasni në punën tuaj të përditshme lidhur me problematikat e syve?
We work more like a Ne punojmë më shumë si klinik vitroretinale, kështu që gjejmë në shumë pacient diabetik trauma të gjitha llojeve, trauma në sy, miopi, numër të lartë syzesh dhe degeneracionet makulare që lidhen me moshën. Këto janë patologjitë kryesore dhe glaukoma. Po patologjitë më të vështira, më me komplikacione që ju hasne në përditshmërinë tuaj? Në përgjithësi është neovaskular. Glaukoma është një nga rastet tek prematurët. Veçanërisht ndërhyrjet kirurgjikale të prematurët janë shumë të vështira. Këto dy lloj rastesh mjekësore janë më të vështira. Cilat janë grup moshat që ju hasne me këto patologji? Depends on the pathology actually. Varet nga patologjia në fakt. Pacientët diabetik vinë më shumë pas moshës 60 vjeç kur kanë trauma. Vinë më shumë grup moshat e reja dhe fëmijët. Adults also in children. A mund të na përmendni ndonjë nga rastet më të vështira që jeni përballur? Në fakt, ne trajtojmë raste të vështira. Në kohën e fillimit, këtu mbaj mend një rast me trup të huaj. Kishte një pjesë metalike brenda në sy. Gjatë operacionit, pjesa metalike kishte peshë të rëndë dhe me të gjitha mënyrat nuk kapej. Pastaj bëra një manovrim tjetër. E lidha pjesën metalike me një strukturë dhe e tërhoqja jashtë. Rasti shkoi mirë. Pacienti shikon 60 apo 70%. Çfarë është retinopatia diabetike për të gjithë ata që po na ndjekin? Diabetic retinopathy is the effect of diabetes. Retinopatia diabetike është efekti i diabetit në sy. Efektet ndodhin më shumë në segmentin posterior të syrit, në retinë dhe në nervin optik. Për shkak të diabetit, kapilarët e syrit dobësohen dhe rrjedhin likide, hemoragji dhe shkaktojnë edem në retinë. Në fazën e parë të fillimit të sëmundjes, kur kemi vetëm edem të retinës, trajtohet shumë mirë vetëm me injeksione dhe laser. Por nëse kjo nuk trajtohet në kohë, atëherë shkakton dëmtime të parikthyeeshme të receptorët e shikimit. Retina, nëse dobësohet, atëherë duhet të bëjmë më shumë laser, madje edhe operacion të syrit. Like laser or even surgeries for the eye. Diabetes in young type 1 diabetic patient in young people. Diabeti që prek moshat e reja apo diabeti tipit të parë e prek syrin pas 5 vitesh. Diabeti tipit të dytë që prek mosha 60 vjeç i lë shumë shpejt efektet në sy. Dhe ne duhet të bëjmë një kontroll sa më shpejt e mundur për syrin pasi është diagnostikuar me diabet. Si parandalohet retinopatia diabetike? Most important factor is Faktori kryesor më i rëndësishëm është kontrolli i diabetit. Të mbahet hemoglobina e glukozuar brenda limitit dhe glicemia. Faktori i dytë është diagnostikimi i diabetit. Duhet të bëhet në kohën e duhur, jo pasi të kemi qëndruar 5 vite me diabet në trup, pa diagnostikuar apo pa filluar mjekimin me tableta apo insulinë. important role in prevention of the diabetes. Dhe si mund ta trajtojmë ne këtë retinopatin diabetike? There are three main ways how we treat diabetic Kemi 3 mënyra kryesore për trajtimin e retinopatisë diabetike. Më e zakonshme dhe rëndësishmja është me bërjen e injeksioneve brenda në sy, të cilat duhen përsëritur 5 deri në 6 herë për secilin sy. for one eye so that we can control the problem. Second is laser, which is done. Mënyra e dytë është lazeri, që duhet bërë për të forcuar kapilarët e syrit. Dhe e treta, ndërhyrja kirurgjikale. Hemorrhage is there, we have to do the surgery. Për të gjithë ata të cilët duan të shohin se si trajtohet retinopatia diabetike me teknologjitë më të fundit, me rësinë më të fundit që ofrohet në klinikën internacionale të syrit, për më shumë le ta shohim. Trauma, diabeti apo dhe trompozat janë 3 faktorët më të shpeshtë dhe kryesorë që sjellin hemoragji në pjesën e pasme të syrit. Kjo hemoragji mund të shkaktojë dëmtime mjaft serioze për pacientët. Por si kryen ndërhyrja për pastrimin e retinës së syrit, një nga operacionet më të rralla që kryen në Shqipëri. People normally come here at more advanced stage, like they are doing treatment for diabetes. Njerëzit vinë këtu në grada shumë të avancuara, pasi ata janë trajtuar nga diabeti për shumë vite dhe kanë arritur në humbjen e pamjes në 1 ose të 2 syt. Kjo është gjendja që vinë pacientët tek ne për tu trajtuar. Zotria është pacient diabetik. Ai ka disa vite me diabet. Erdhi në klinik para 2 javësh sepse kishte humbur shikimin. Arsyeja ishte sepse pacienti kishte rrjedhje të gjakut nga kapilarët dhe hemoragjia kishte arritur në retinë. No vision in the eye. Reason was his capillaries had bled and blood has gone under the retina. This type of situation happens Kjo lloj gjendje ndodh papritur sepse hemoragjia në mënyrë të papritur bllokon shikimin. Por arsyeja pse ndodh është sepse rrënjët e diabetit janë të pranishme për shumë vite. Në më të shumtën e rasteve, njerëzit trajtojnë diabetin, kontrollojnë sheqerinë në qak, por nuk bëjnë vizita në mjek okulist ose nuk bëjnë kontrolle të retinës para se të arrijnë në stadie të avancuara deri në operacion. Çdo operacion për retinën është shumë i komplikuar, sepse retina është një organ shumë delikat në trup
Dhe ne vetëm mund ta riparojmë retinën. Ne nuk kemi mundësi të bëjmë transplant të retinës. Kështu që ne jemi shumë të kujdesshëm në çdo hap të operacionit dhe në zgjedhjen e pacientëve. Cili pacient duhet i nështrohet operacionit dhe cili duhet të pres, cili është i shëndetshëm për operacionin dhe cili nuk mund ta kryejë operacionin. Normalisht ne I themi pacientit të pres nga 4 deri në 6 javë, nëse pacienti ka hemoragji në retinë. Nëse hemoragjia arrin të absorbohet vetvetiu, ne trajtojmë pacientin me trajtime të lehta si injeksione. Nëse hemoragjia që është në retinë vazhdon, ne duhet ta planifikojmë pacientin për operacion. Sotria që ne operuam kishte hemoragji që kishte arritur nën receptorët e retinës. Nëse kjo hemoragji nuk do t'ishte pastruar, arrin që të dëmtojë gjithë syrin nga efekti toksik që ka gjaku. Kështu që ne planifikuam këtë pacient për operacion. Pacienti mbajti diabetin nën kontroll dhe bëri të gjitha analizat e nevojshme para se të hynte në sallë. 99% e operacioneve të retinës ne I bëjmë anestezi lokale. Nuk është e nevojshme anestezia e përgjithshme, sepse pacientët janë diabetik. Faktori mosh është I pranishëm dhe ne nuk duam të riskojmë me komplikacione të anestezisë së përgjithshme. Si fillim, pacientit I bëhet një injeksion nën sy për të mos pasur dhimbje gjatë gjithë operacionit. Normalisht, operacioni I retinës zgjat 1 orë ose 1 orë e gjysmë, ndonjëherë edhe më shumë. Gjatë operacionit të retinës, nëse pacienti ka katarakt, fillimisht heqim kataraktin dhe vendosim lenten. Më pas, pastrojmë hemoragjin dhe gjejmë burimin nga rreth hemoragjia dhe koagulojmë. Pas kësaj pastrohet gjithë pjesa e brendshme e syrit. Bëjmë lazerin në të gjithë kapilarët fotokoagulues për të shmangur mundësinë që ky problem të ndodhë përsëri në të ardhmen. Gjithashtu, pacientët diabetik kanë të nevojshme tamponat për retinën në formë gasi ose vaj që të mbrojë retinën për 3 ose 6 muaj, që ky problem të mos përsëritet sërish. Rikuperimi I këtij operacioni të retinës merr 3 javë, por çdo pacient që do t'i nështrohet këtij lloji operacioni duhet të marrë 1 muaj pushim, duke hedhur edhe ilaçe me pika në sy, megjithse gjendja e tij pritet të jetë e qetë. Pas operacionit, për syrin përdoren vetëm ilaçe me pika që hidhen çdo 3 ose 4 orë në sy, pikërisht për 1 muaj. Por rezultati është akoma më I mirë nëse sheqeri në gjak, hemoglobina e glukozuar është mirë. Gjithashtu edhe tensioni I gjakut është shumë I rëndësishëm, sepse luhatjet e tij nuk ndikojnë për mirë. Për këtë ne I këshillojmë pacientët të jenë të kujdesshëm pas operacionit. Diabetic patients, they are less now. Diabetic patient for surgery as such. Pacientët diabetik që kanë nevojë për ndërhyrje tani janë më pak. Para 8-9 vitesh, numri I pacientëve ishte më I madh. Ky numër është ulur, sepse ne kemi mundësinë të përdorim ilaçe më të mira, siç janë injeksionet ose lazeri. Dhe shumë pacient nuk e kanë të nevojshëm operacionin, sepse trajtohen në kohë. Ndërsa traumat, shkolitjet e retinës, hemorragjit vitale apo dhe trombozat janë në numër konstant dhe është në varësi të popullatës. Për pacientët diabetik të tipit të parë, të cilët janë diagnostikuar herët në moshën 15-20 vjeç, duhet të bëjnë kontrollin e parë 5 vjet pas janë diagnostikuar. Për pacientët diabetik të tipit të dytë, të cilët mjekohen me tableta dhe janë diagnostifikuar pas moshës 50 vjeç, duhet të kontrollohen për syt sa më shpejt që ata janë diagnostikuar. Çdo pacient që diagnostikohet me diabet nga endokrinologu duhet të bëjë një kontroll me okulistin. Kontrollet e tjera janë në varësi të stadit të dëmtimit nga diabeti. Për shembull, nëse pacienti nuk ka shenja diabeti në sy, ne I themi të vijë pas 1 viti për kontroll. Nëse ka shenja diabeti, duhet të vijë më herët për kontroll. Pas operacionit, pacientët nuk kanë komplikacione, pasi një planifikim I bërë në mënyrën e duhur nuk sjell ndërlikime. Të paktën 5 vitet e fundit, nuk kemi pasur pacient që na ka ardhur me komplikacione. Rikthehemi në pjesën e tretë të emisionit për të folur lidhur me disa problematika më të mprekta të syrit. Doktor, çfarë mund na thoni për sëmundjet kongenitale, retinopatia prematur, si një nga patologjitë më të vështira jo vetëm për ndërhyrjen, por edhe për trajtimin afatgjat? Për sëmundjet e bashkëlindura që shikojmë këtu, është katarakta kongenitale, glaukoma kongenitale, që është rritja e presionit të syrit, tumoret apo retinoblastoma, dhe një grup tjetër special janë prematurët. Në një fëmijë prematur, retina është zakonisht e prekur. Këto 4 grupe janë për fëmijët sëmundjet e bashkëlindura. Çfarë është glaukoma?
Glaucoma is the condition in which the nerve Glaukoma është një gjendje ku nervi i syrit është i dëmtuar për shkak se presioni i syrit është i lartë, siç është dhe tensioni i trupit i lartë. Në të njëjtën mënyrë në sy, për shkak të lëngut ujor, kemi presion. Nëse presioni i syrit qëndron më lart se normalja, shtyp nervin optik dhe dobëson çdo ditë me kalimin e kohës. Më e rëndësishmja për glaukomën është se është një sëmundje e heshtur, pa asnjë lloj simptome, pa asnjë shenjë. Pacienti nuk kupton që nervi optik vazhdon të dobësohet çdo ditë. Kur ne kontrollojmë pacientin, gjejmë një sy të dëmtuar totalisht dhe syri tjetër është i dëmtuar 90%. Pra vetëm atëherë pacienti e kupton që diçka po shkon gabim me funksionin e shikimit. A mund të konsiderohet ende si një sëmundje e patrajtueshme? Glaukoma është një sëmundje e trajtueshme, 100% madje. Nëse një pacient vjen tek unë në kohën e duhur, nëse diagnoza vendoset në kohën e duhur, nuk mund të ketë asnjë lloj shansi që pacienti të humbas shikimin për shkak të glaukomës. Ne rekomandojmë që çdo kush që ka diabet apo ka histori familjare të glaukomës duhet të bëjë kontrollin e parë me doktorin në moshën 40 vjeçare dhe pastaj një rikontroll pas 1 ose 2 vitesh. Nëse në kontroll e kemi gjetur presionin e syrit të lartë, atëherë ne tregohemi shumë të kujdesshëm. I rekomandojmë pacientit të bëjë ekzaminimet që të zbulojmë problemin në kohë dhe nëse shikojmë diçka, trajtohet vetëm me mjekim me pika, madje pa ndërhyrje kirurgjikale. Cilat janë shenjat dhe simptomat e glaukomës? Kemi 2 variante të glaukomës. Glaukoma me këmbë të hapur dhe glaukom me këmbë të mbyllur. Glaukoma me këmbë të hapur është një sëmundje e heshtur, nuk ka shenja. Vetëm nëse tensioni i syrit shkon shumë lart, 60 mm, atëherë pacienti mund të ketë vjella dhe dhimbje koke, por për glaukomën normale nuk ka shenja. Vetëm matja e tensionit të syrit, vetëm kontrolli me mjekun dhe me aparaturat e duhura mund ta diagnostikojë. Varianti tjetër i glaukomës, ajo me këmbë të mbyllur. Tensioni i syrit mund të rritet me një herë dhe për shkak të luhatjeve të dritës në ambient. Në këtë situatë, pacienti ka pulsime në sy, dhimbje të forta të kokës në një anë të saj dhe të vjella. Këto janë 3 simptomat e glaukomës me këmbë të mbyllur. Po shkaktarët e glaukomës cilat janë? Glaukoma me këmbë të hapur është sëmundje degenerative, pra sëmundje lidhur me moshën. Për shkak të moshës, kanalet e filtrimit të lëngut ujor që bëjnë qarkullimin e lëngut ujor të syrit bllokohen. Pra nëse lëngu ujor formohet çdo orë apo çdo minutë, por nuk qarkullon dhe nuk shkarkohet, atëherë shkakton rritje të tensionit të syrit. Doktor, ne duam të ndalemi pak dhe traumat e syrit. Dihet që vitet e fundit numrat e aksidenteve në Shqipëri janë rritur. A keni ju raste të traumave të syrit? Yes, ocular trauma. I came here many years before 2009. Po, traumat okulare. Unë kam ardhur këtu shumë vite më parë, në vitin 2009, dhe kam bërë më shumë se 1000 raste, trauma të komplikuara, sepse unë jam i specializuar në këtë profil. People are doing here, especially the surgical treatment. Most of the cases which reach here in our clinic, they are with foreign bodies. Somebody is hammering. Këto raste janë shumë specifike dhe shumë pak mjek mund t'i trajtojnë në Shqipëri. Shumica e rasteve që vinë këtu në klinikën tonë janë trauma me trup të huaj brenda në sy. They are treated only with surgery, and the most important part is to remove the infection and the foreign body which has gone in. Çfarë ndodh me syrin gjatë traumës? It depends on the type of trauma. Varet nga lloji i traumës. Ne i quajmë trauma me penetrim dhe trauma të mbyllura pa çarje. Dikush që vritet me një top të vogël, shkakton shtypje në sy nga ana e përparme e syrit deri në pjesën e pasme në fundin e syrit. Përpasoj, syri mbushet me hemorragji. Këto quhen trauma të mbyllura. Mund të menaxhohen shumë mirë, por koha është e rëndësishme. Trajtimi i duhur me faza. Proper treatment and to do it in a stepwise way. And the other group of the trauma is penetrating trauma. Grupi tjetër i traumave janë traumat që kanë penetrim. Dikush për shembull që po luan me stilolaps dhe prek kornen dhe shkakton një vrim. Në traumën me penetrim duhet të bëjmë menjëherë ndërhyrje kirurgjikale që të mbyllim syrin. E supozojmë që kemi një grup pacientësh ku ka një infeksion në brendësi të syrit apo një pjesë të vogël metalike që është brenda në sy. Në këtë grup pacientësh duhet të planifikojmë një ndërhyrje të dytë për të riparuar syrin dhe për të hequr trupin e huaj që është në brendësi të syrit.
Kështu që varet nga lloji i traumës që kemi. Kemi dhe mënyra të ndryshme trajtimi, por ne kemi qenë shumë të suksesshëm. Të gjitha llojet e traumave janë të mundura të trajtohen këtu në Shqipëri pa asnjë lloj problemi. Here in Albania without any problem. Si bëhet, si kryhet menaxhimi i traumave të syrit? Management of trauma, especially posterior segment trauma. Menaxhimi i traumave, veçanërisht i traumave posteriore, në të cilën duhet një ndërhyrje kirurgjikale që quhet vitrektomi. Në këtë lloj ndërhyrje, ne heqim të gjithë lëngun ujor të syrit, pastrojmë të gjithë syrin. Kemi mundësi të riparojmë të gjitha shtresat e syrit. Është e mundur të riparohet kornea, të heqim kristalinin apo lenten, të vendosim një lente të re artificiale, të riparohet retina, ku mund të vendosim vaj silikoni ose gaz, si tamponat për retinën për këto lloj rastesh. A kemi përditësime dhe njohurive nga të dhënat më të fundit shkencore lidhur me menaxhimin e traumave të syrit? Profili mjekësor është një profil shumë dinamik, ku nëse duam të punojmë, duhet të jemi të informuar dhe të përditësuar, ku duhet ta njohim teknologjinë që të punojmë me to. Po, këtu ka konferenca, unë kam marrë pjesë në to, por jam përfaqësuar dhe në konferencat europiane, dhe nuk ka pasur asnjë lloj dallimi mes punës sonë këtu dhe atyre në Evropë. Gjithashtu, unë kam marrë pjesë dhe në konferenca në SBA, dhe puna jonë këtu është absolutisht si në çdo vend tjetër të botës. Por si kryhet ndërhyrja për të shpëtuar dritën e syrit, cilat janë protokollet që përdoren, cilat janë metodologjitë më të fundit lidhur me këtë lloj ndërhyrje? Për më shumë le të ndjekim materialin e përgatitur. Dëmtimet në sy të shkaktuara nga trauma të ndryshme mund të çojnë deri në humbjen totale të shikimit. Në këtë rast, ndërhyrja kirurgjikale për pastrimin e pjesës së pasme të syrit është e detyrueshme, pasi një hemoragjie brendshme e retinës mund të sjellë dëmtime mjaft serioze në shëndetin e pacientit. We are today performing one vitrectomy surgery, one retina surgery for trauma because of. Sapo përfunduam një operacion vitaktomie, operacion për retinën shkaktuar nga një traumë. Pacienti është mekanik. Ai ishte duke punuar dhe pësoi një goditje shumë të fortë nga shpërtimi i një pistoni vaj. Para një jave, ne bëm një ndërhyrje e cila ishte për kanalin e lotit, sepse ishte qarë, për kapilarët dhe për muskujt, e cila ishte një ndërhyrje ekstraokulare. Pasi kemi pritur një javë, sot, ne bëm ndërhyrjen përfundimtare ku pastruam gjithë hemorragjinë e brendshme të syrit. Si fillim bëjmë gjitjen e retinës dhe vendosëm lenten intraokulare. Është operacioni komplikuar, që zgjat rreth 2 orë dhe shpresojmë që pas operacionit, rezultati do të jetë i mirë në mënyrë që pacienti të fillojë të shikojë sërish. Pacienti kishte pësuar një goditje para 3 javësh dhe gjithë pjesa e lëkurës, e kapakëve dhe e kanalit ishin qarë. Ne kemi bërë ndërhyrjen e parë, riparimin ekstraokular dhe sot bëm ndërhyrjen në brendësi të syrit. Kjo është ekografia e syrit. Ky është nervi dhe kjo hija është retina. Nga trauma gjithë kjo zona ka hemorragji dhe retina është e shkëputur. Ne bëm operacionin ku heqim gjakun në sy dhe më pas ngjisim retinën. Kjo procedurë quhet vitektomi, sepse hiqet vitroza nga syri. Edhe në këtë rast përdoret anestezia lokale. Hapi i parë është riparimi i irisit, i pjesës me ngjyrë të syrit, i cili ishte dëmtuar nga trauma. Pastaj, ne bëjmë 3 hapje mikroskopike, 23G, tek pjesa e parë dhe syrit, që ne mund të përdorim instrumentat për pjesën e brendshme të syrit. Më pas, heqim lenten e syrit e cila ishte qarë dhe e pastrojmë. Pastaj ne pastrojmë vitrozën e cila në këtë rast është me hemorragji. Pasi kemi pastruar gjithë hemorragjin, ngjisim retinën dhe bëjmë lazer. Ne përdorim një lloj likuidi për retinën, dhe pasi retina është plotësisht e ngjitur, bëjmë përsëri lazer dhe në fund vendosim vajin e silikonit. Më pas mbyllim hapjet me sutura dhe pacienti përfundon kështu operacionin. Pas operacionit, duke qenë se pacienti jeton në Kosovë, ai do të qëndrojë vetëm sonte këtu në klinik në mënyrë që ne të kontrollojmë nesër se si do të jetë gjendja e syrit. Do t'i shpjegojmë ilaçet për 1 javë që duhet të përdor dhe që duhet ta mbaj syrin mbyllur.
Pas një jave, ai do të vi sërish. Pacienti do të mbajë pozicionin e kokës poshtë, që retina të ngjitet tamam. Dhe i rëndësishëm është përtorimi i ilaçit me pika. Normalisht, për këtë operacion, rikuperimi merr 3 deri në 4 javë, derisa pacienti të fillojë të ketë pamje. Fillimisht shikon si hije dhe pastaj bëhet më i qartë. Në këtë lloj operacioni, ne vendosëm vaj silikoni, i cili do të hiqet pas 6 muajsh apo pas 1 viti, dhe shikimi bëhet akoma edhe më i qartë. We remove after 6 months, sometime after 1 year, and after that vision is more clear. Rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit, pasi ndoqëm se si kryhet procedura apo ndërhyrja për të shpëtuar dritën e syve. Doktor Nishant, çfarë mund na thoni ju lidhur me këshillat për kujdesin ndaj syve për të gjithë teleshikuesit që na ndjekin? Instruction regarding the safety, good health for the eye, I would... Këshilla ime është siguria, shëndeti i syrit për syrin. Të kujdesemi për syt. Kjo varet nga profili, nga grup mosha. Për grup moshat shkollore, e rëndësishme është të mos qëndrojmë për një kohë të gjatë në iPad dhe në telefon. Të qëndrojmë më shumë kohë jashtë. Sa më shumë qëndrojmë të fokusuar për afër, nuk është e shëndetshme për syt. Të konsumojmë karrotat. Peshku është shumë i mirë. Sallatat. Është shumë mirë që për syrin ton të konsumojmë të gjithë nutrientët. Gjithashtu, shumë e rëndësishme është të flem 8 orë gjumë. Për moshën e rritjes së trupit, nëse kemi numër sysesh, duhet të përdorim numrin e saktë. Nëse dëshirojmë të heqim numrin e syseve, duhet bësh ndonjë ndërhyrje për të hequr syset. Këtë duhet ta bëjmë vetëm nëse syri është i shëndetshëm. Duhet të jemi të sigurt dhe duhet të bëhen të gjitha ekzaminimet e syrit. Siguria e syrit është e para, pastaj mendohet për anën estetike. Në grup moshat e rritura, ju këshilloj një kontroll në moshën 40 vjeçare. Dhe nëse keni histori familjare të glaukomës, diabetit, hipertensionit arterial, probleme kardiake, duhet të bëni dhe një kontroll për syrin gjithashtu me një okulist të specializuar. Bëni ndjekje të rregullt me mjekun tuaj. Ndiqni këshillat e mjekut. And if you find any problem, you have to follow up with the doctor and follow the instructions. Me rëndësishmja, nëse pacientët që janë diagnostikuar me probleme të syrit si glaukoma apo diabeti, duhet të jenë të kujdesshëm. Gjithashtu, në fund si të gjitha pjesët e trupit dhe syri është një organ shumë i zhvilluar. Ka specialistë që trajtojnë vetëm një pjesë të vogël të syrit. Nuk ka doktor që mund të trajtojë të gjitha patologjitë e syrit. Trajtimi juaj duhet bërë në bazë të sëmundjes, jo në bazë të asaj që mund të trajtojë doktori. Nëse ke katarakta, konsultohu tek specialisti i kataraktave. Nëse ke glaukom, konsultohu tek specialisti i glaukomës. Nëse ke probleme me retinën, konsultohu me specialistin e retinës. Dhe ajo kohë ka ikur ku një doktor trajton syt, veshët dhe gjithë trupin. Duhet të trajtohemi në bazë të specialitetit dhe sigurisht në raport me teknologjitë e reja që janë përditësuar kohët e fundit. Doktor, shumë faleminderit. Të dashur teleshikues, emisioni të sotëm i ka ardhur fundi. Për të gjithë ata të cilët nuk patën mundësi ta ndjekin, le të shohin ritransmetimin ditën e diel në orën 9:20. Për të gjithë ju që keni pyetje dhe kërkesa lidhur me probleme të ndryshme shëndetësore, adresojuni adresave dhe rrjeteve sociale të Hipokratit. Bashkë miru takofshim javën e ardhshme.